Selam. Selam. Si jeni? Po. Me shëndet, jeni mbaj deri tani? Deri tani, deri tani për marshalla. Keni rrit njëri tjetrin. Tani për marshalla. Për zotin për kena. Deri tani kemi qenë marshalla, nuk kemi pas asnjë lloj problemi, asnjë lloj shqetësimi, jo. Sepse jeni rrit. Jemi ruajtur, jemi ruajtur. Do të vazhdo kështu. Patjetër. Është shumë e rrezikshme e para. E dyta, moshat, e treta. Po. I godet shumë rrept se sa moshat e tjera. Dhe është detyra juaj të ruani veten, është dy fish detyra jon, po ju a them si prindër vetmi, ju ruajmë ju. Po patjetër, patjetër. E treta dhe më e dhimbshmja është që këtu ka ngel me rujt veten, sepse ata që e kanë për detyrë, qeveria që e ka për detyrë të ruajë njerëzit, nuk po bën detyrën e vet. Gjithë tjerët po i bëjnë detyrat e tyre dhe duhet i bëjnë detyrat e tyre, po në veçantë këto kushte ku masat e marra për të mbrojtur njerëzit nuk janë në nivel. Duhet bëjmë gjithçka të mbrojmë veten tonë. Të mbrojmë veten tonë. Ti u mbrojmë ju. Shumë rëndësishme. Ja, besoj, t'ja them me sinqeritet. Shumë rëndësishme. E di pse inshallah mos ardh, se s'kena parë me shkon Turki. Për zotin. Ja, po. Thonë që e mbyllë dhe Turqia. Të mbyllë dhe ajo, jo, jo, jo. Nuk duam të bëhen këtu, të bëhen këtu. Edhe këtu ka një faturë pa përballueshme. Bravo. Ajo është puna, ajo është puna. Gjendja e spitaleve po shikoni se si është. Ta them si mjekët janë të shtëruar, të zaruar, edhe fizikisht, edhe mendërisht. Është e vërtetë. Infermierët po kështu. Kosto i laçeve është e papërballueshme. Kështu që duhet të bëj gjithçka. Gjithçka, jo. Do mbrojmë me parandalu. Të ruajmë veten, ajo është kryesoria që të ruajmë veten, jo, jo, është e vërtetë. Është me të vërtetë diçka shumë e rrezikshme. Absolutisht. Jo, jo. Mund të flasë qeveria, je balloma, je pankarta, je pashu, po kur vjen puna ke legu, leg vjen e leg nuk e dim se ku shkon. Ashtu. Për Zotin po. Ashtu. Unë të shiqir Zoti s'na ka nos, por çfarë një gjoj? Me shkuni për farmaci. Me i mori laqës, se nuk e përballojmë. Para që ta mori një në gjojnë dishka. Ja, ja, vitamina e qarian ato, ja, nuk e përballojmë do të. Ja, 150. Unë 250 me 22 vite punë. Ja, ja, 24, dy nuk i qujtë një morë. Është shumë, shumë trisht është edhe shumë. 80 lekë shko energjia, telefoni, kjo, ajo, se do mori të telefon në gocë ku je. Normal. O ku shrinë si je. Normal. Dhe shopët e mi, që kanë dalë moshën time me 23 vjetë pune, po deshë i vapë emra me 110.000 lekë. E pa përbalushme. E pa përbalushme. Ja, ja. Nësë këtu ja thëmë sinqirish, ke fura, ke vukë të stëftot, kuftot, vukë aftot është 300 lekë. Po. Ja thëmë kështu që. Që ekonomikisht është katastrofë. Katastrofë. Ashtë i ka ardhë dhe kjo gjendje shëndetësore, që duhet qeveria ka lëshu pa durë, kështu që duhet e para me rujt veten tuaj. Me drejtësh, me drejtësh. E dyta, me ju rujt ne sa të mundemi, ne duhet bëjmë gjithçka të ju rujmë ju. Patjetër, patjetër. Gjithçka. Me parapunës kujdes dhe vëmendje maksimale ndaj jush. Po. Se ditë për ditë, domethënë, kjo po përparon, ne duhet kemi vëmendje maksimale. Për shenjat më të vogla të luhatjes së shëndetit duhet të jemi të vëmendshëm veçantë ndaj jush, por nga ana tjetër çdo kontakt duhet ta bëjmë me ku i thonë me protokollin maksimal sigurisht për t'ju rritur. Ja ne këtu jemi jashtë, jemi me maska, 20.000 lekë që i kërkuam ne. Të vjetra. 20.000 lekë vjetra nuk i bëjnë asnjë. Asnjë gjë. Po të paktën të heqin shpenzimin e maskës, e dezinfektantit. Se kur thu për ato shokët e tu që janë me 100.000, 110.000, 120.000 lekë. Po, po i ka Roberti shok. Po, po dihun e di shumë mirë. E di shumë mirë. Lagje kemi. Gjenerata jonë. Po, po, ashtu është. Mund or nuk ka nevojë me analizu kaq thellë. Njerëzit e kuptojnë shumë mirë. Ditë për ditë shohim pagesa qindra milion lek që shkojnë për 3-4 veta. Ndërkohë që qindra mijë shqiptar nuk marrin as 5 lek. Kjo është e papranueshme. Se kjo tregon që lekët janë, siç janë, edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, atje shkojnë për familjet nevojë, shkojnë për biznesin. Këtë po ju kërkojmë dhe ne. Tamam, tamam. Dhe nuk e bëjnë. Pse? Sepse s'kan prioritet jetën dhe shëndetin e njerëzve. Edhe në kohë pandemie. Prandaj në veçanti tani që qeveria s'kujdeset për njerëzit, duhet kemi kujdes të dy fisht. Të dy fisht, të dy fisht për veten tonë. Është e vërtetë. E për t'ju rujt ju. Kjo është e para. E dyta, pastaj kjo tregon që po të kemi një qeveri të përgjegjshme, siç do ta kemi nesër. Atëherë, edhe këto plagë mund t'i shërojmë, edhe familjet mund t'i ndihmojmë, gjitha familjet mund t'i japim ndihmë. Edhe biznesit mund t'i japim atë ndihmë të paktën që jep Kosova, të paktën që jep Maqedonia. Se kjo është krizë e 3-4 fisht. E para është vetë koronavirusi. As deri sa ke fshinjët nuk jemi. E dyta është smundjet e tjera që janë me qindra mijëra pacient, të cilët s'kan ku përplasen tani, se infektivi ka dalë jashtë lojë. S'kan ku përplasen. Po janë smundje, disa prej tyre janë me smundje kronike. E treta është aspekti ekonomik, ka shkatërruar ekonominë e familjeve. Shkatëruar, shkatëruar. Pra, nuk është krizë e thjeshtë. Dhe këtu secili duhet të bëjë detyrën e vet. Kollajt i thosh mjekut bëj detyrën tënde. Apo infermierit.
Edhe qytetarit mbaj mask se për njështë do të gjobis. Po ti si qeveri qa po bërë? Êshtë i vetëmi që s'po bënë detyrin e vetë. Jo vetëm për faktin që ka i doli që ka i 120 dit që s'shkon punë. Por edhe ata që i ka ngarku të firmosin në emër ti, firmat i hedhin gjitha për për të qurë legët e shqiptarëve në inceneratorën, plera, ka gjohë të rëndësishme se jeta dhe shneti njerës. Dakor, për ku para gjithë kësaj? Jeta dhe shneti njerës është gjithë shka. Shkryesoria e shëndeti. Shgja me të shmurë, ato nuk thejmë. Gjithë shka tjetër është sekundarë. Duhet brojt jeta shneti njerësve. Duke njës me moshat e treta. E parë pensioni keni tullit. E dyta keni shpenzime shtes. E treta jeni më të rezikuar nga çdo grup tjetër. Është minimumi, nuk ka rrugë tjetër, s'ka ne formulë tjetër magjike. Lekët me aqo njerëzve dhe me aqo ekonomisë. Kështë më se pranushëm. Kaq. Tunel televizor, tunel gjutë të gjithë njerëzit, ta them sinqerisht. Nda që ato që gënjejnë, nda që ato që japin versionet mira, nuk desha t'i lapdërojt për pikat që ju keni, dhe ta shi po i merej në mënyra më... Po, po. O si merë do të, si kupton do të. Se do t'ali. E dyra, po t'kishte qenë për t'i bëj, kishte bëj këto 8 vjetë. Po si ka bëse, s'ka pas prioritet qytetarët, s'ka pas prioritet njerëzit, s'ka prioritet spitalit, as mjekët. Ka pas prioritet një grusht oligarkësh dhe inceneratorët, dhe gjepin e vetë. Thesari të regon, ku po i qonë? Apo ja qonë pensionistë dhe jo. Apo i qonë ndim për ta që ka shumë vetet e punës? Jo. Apo i qonë për të rimbursu i lachet? Jo. Apo ja qonë mjekëve, infermierve? Jo. Spitaleve? Jo. Ku po i qonë leket? Pa të regon thesari. 5 veta mbushin thesin edhe në kohë pandemije. Gjithë tjerët me gishtë ndojë. Kjo është e pa faqë. Kjo është kriminale. Nuk e di se si të shpëtojnë. Se kur... Kur e ke edhe shtetin e vete, kur kujdeset dhe qeveria, e ke një lehtësim, e ke një lehtësim financiar, po dhe shpirtëror, mendor. Po dhe shpirtëror, po dhe shpirtëror, ashtu. Kur ka braktisë qeveria, atëherë të paktën kujdesemi për gjenetjetin, kujdesemi për vetën tonë. Po, të kujdesemi për ju. Po, të dalim ke shëndetit të paktën, të ruajmë shëndetin të paktën, se mirë të tjera të tjera të jojo, po ja bëjmë vete, se ndryshe s'ka zgjidhje tjetër. Edhe ata që vinë, ju vizitojnë, çat tjenë gjithë, dhe më thëmë, brezirije të afër me gjithë, edhe për ata, jo vetëm rastin tuaj, por në çdo rast një porosie kam të bëjmë gjithçka kur vim të jemi të vëmendshëm ndaj jush, ndaj nevojave që keni, por shumë të kujdesshëm. Për Zotin t'ju falenderoj për moshën e tretë. Shumë kujdesshëm. Se për Zotin unë mirë jam. Kam një mbesë të vogël dhe thotë Zelina, korona është e keqe. Nuk të pull dot. Të merr malli. Nuk të pull dot, mos të vij keq, më thotë, nuk të pull dot. Mashallah. Lumë goja. Jo pa Zotit, ne pa s'ju. Faleminderit. Lumë goja. Mirupafshim. Mirupafshim.